Shtetet e Bashkuara paralajmërojnë Kinën për pasojë nëse furnizojnë me armë Rusinë. Sekretari Amerikan i Shtetit Anthony Blinken tha të hënës është i shqetësuar se Kina po shqyrton mundësinë e mbështetjes së luftës së Rusisë në Ukrainë përmes furnizimit me armë. Jemi të shqetësuar se Kina po shqyrton mundësinë për të mbështetur Rusinë në Ukrainë me ndihmë vdekjeprurëse. Ne po e ndjekim nga afër situatën, theksova njësoj, siç tha presidenti Biden, kur bisedoi me presidentin Xi Jinping, ku nisi agresioni në Ukrainë, se do të ishte nevoja për marrëdhëniet mes dy vendeve tona të jenë të njëjta nëse Kina furnizon me armë Rusinë, do të ndryshojnë ose ndihmojnë në mënyrë sistematike në shmangin e sankcioneve, tha Anthony Blinken, sekretari Amerikan i Shtetit. Një përshkatëzim i tillë do në kupton të pasojë reale për Kinën, tha zoti Blinken gazetarve në Ankara. Zoti Blinken nuk tha kryesisht çfarë masash do të merrte Shtetet e Bashkuara për të përgjigjur mbështetjes ushtarake kineze për Rusinë. Kina reagoi menjëherë duke deklaruar se Shtetet e Bashkuara nuk ishin në pozita për të bërë kërkesa të tilla ndaj Kinës. Partneriteti i bashkëpunimit të Kinës me Rusinë bazohet tek parimet e pavarësisë, mos konfrontimit, mos vënies në shenjesa të palëve të treta dhe çështjes së suverenitetit të dy vendeve pavarë, tha Wang Wenbing, zëdhënësi ministri i jashtëm të Kinës. Ndërkohë, ministri i jashtëm i Kinës u takua me presidentin rus Putin. Por deri tani Kina ka bërë vetëm mbështetje politike dhe nuk ka pasur një mbështetje të drejtpërdrejtë ushtarake.